ti sa nuk të janë, sa po fol. Me ikti, s'kam punë. Ky gabimin që bën ti. Po flas me Zhakun. Mos flit shumë se ka bën. Po te për mua po fol normal që ndërhytane, edhe që fol me Zhakun. Nuk po flas ndaj zot keqe për ty. Po nuk po tham. Shiko, do ta pranosh të gjë, ma Katrin. Është i vetmi djalë, nuk ndjes nëse kam humb diçka që nuk të ka hedhur kur poshtë. Të ka ngacmuar. Kjo i ka bë dam pra sa. Ka bë, po poshtë nuk të ka hedhur kur të të shaj apo të të refuzoj apo. Atë mos e thuj. Apo të etiketoj. Atë mos e thuj. Prandaj tash më dalin backstage-et më von çfarë është thon. Çfarë është thënë, ku si ishte mua dimi lidh mohabetet ti apo s'di? Kam nevojë të li mohabet. Atëherë mos fol. Më mirë të dalin ju. Çfarë është Albi? Çfarë është thënë mohabet? Diçka banale që unë se them këtu në emision. Po çfarë mohabet është bëkë ne po bëjmë backstage po lidhim shemoj. Ky nuk e them këtu në emision. Unë nuk e them në emision. Çfarë thashë? Kërkoj ndjes tek mua, kërkoj ndjes tek Katrina. Domethënë, mand meja. Për çfarë? Ora për ç'a? Nuk e them, të dalim backstage edhe. Po mirë, na jep një shije të asaj që kanë dorë. Ka më shiko ta themu se nuk është as i gjë për të mçef. Deri ku bëhet xheloz Albi për Katrinën? Me u puth menime 2 me 3 jo, me ta pu aty më sy jo. Ku jo, nuk the thuhet tamam. Si e thash pra? Albi, ju lutem, mund ta mos e banalizoni, respektoni. Prandaj tash unë do ta them këtu le dalim backstage. Po pra, po çka ka këtu për ta zgjat si mohabet? Pyeta ku bëhesh ti xheloz? Se më the me dal me tjetër s'bëhem xheloz. Më puth me tjetër s'bëhem xheloz. Çfarë ndjeni këtu? Prandaj tash atë mos e thuaj se çka ka thon. Sepse ka ulë. Mohabeti është ky burr, nuk është arsye kjo pse tani mas 6 muaj nuk më pëlqen mua ajo? Pse thashun ato para gjysore? E kuptoti? Le të marr këtë si shembull. Kelda më thon kur u kutha me Katrinën, unë nuk e nxjerr mohabetin takim, është lëpik kështu, është lëpik kështu. Fund ditës nuk e ofendova ti nuk jetë të ditë ka me oplas. Madje as nuk e kundërvura sepse në fund është mendimi dhe zgjedhja e saj. Ti nuk jetë të ditë ku me oplas më edhe. Ti ke backstage-i ofendove në mënyrë që unë thjesht i ka. Nuk ishte ofendim po të mora shembull, o shok. Këtë ju a flisni ndonjëherë me Katrinën? Po pra ju ishte prezant Katrina me ne, ishte prezant. Katrinës që është prezente në studio. Ishte prezant me ne për vendimet e saj. Ishte prezant me ne kur u bë ky backstage, nuk ishte po i merrja shembull. O Albi, ku e ke problem ti me ta prek Katrinën? Me u puth me një me 2 me 3? Pse më jo, ke Katrina gjëja? Gjoni, radhone ta ktheva, ona as nuk jam me jutja, as se Albi, as se jo, nuk kërkojt. Thash këtë gjë. Ishte pyetja ku bëhet ky xhelos për ty? Se edhe tha nuk bë me dal me u puth me një tjetër, edhe tha nuk bëhem xhelos me dal ti me i bëk të zona me tjerë. Tani ta ndajm shapi nga sheqeri, ta oh, dim se ku është mohabeti. Ai e kon ti je ai që thu unë edhe Albi jena 99% për puthën. Jo, unë jam 99% për puthën. Po ti e kon veçina puthën, do atë vet atë që dosh më puth me girtën. Ndoshta, jo, ku ndoshta, jo ndoshta kam provokuar. Edhe nëse e kishe puthën, atë kon edhe ti 99. Unë se kisha puthë, provokova. E provokova, nuk e kisha puthë. Do të thosha faleminderit. Po ti vdes. Tani shiko. Po vdes girtën, çaj të fut. Po thën, un thash mund ja kisha thënë me bodhë në faqe, çfarë problemi ka? Je vegetum, se kë ka puth tjetër muaj? Po ç'është kjo provokim ja? Ç'a provokimi? Ç'a do të arrish me këtë provokim? Ç'a ti shkoj vallës asaj si do ajo? Jo, se provokimin till, do të thën që ta ofendosh vajzën tjetër, të ofendosh kohën me të. Jo, un përgjigjen po ja jap Katrinës. Të ofendosh sinqeritetin që ajo dha. Un përgjigjen po ja jap Katrinës, o Zhaku. Mos i ngatrojmë zona. Ofendon Katrinën duke përdorur si objektin e Albit. Në atë moment e kemi parë të gjithë. Po pra. Je ti që i argavitesh Gertës për ta puthur. Po pra, qëndroi asaj. Asaj kam qëndruar kur ishte. Dhe do ta puthi edhe në faqe, nuk është i bën der vetë. Kur ishte për ti qëndruar, qëndrova un tani nuk kam se ja them për këtë. Po çfarë gjithmonë sa herë duan llogarit njerëzit rrugës. Çdo ja bind gjithve un. Okej, okay, çdo kjo është në rregull me ty dhe me parimet e tua, vazhdo. Yeah. Katrina. Çfarë njeri je edhe ti, më thon Albit, për mua sepse Albi jo, bëhet xhelos. Jo, ai jam të fuq, çapo ndërhy. Ti ti apo ti kaç pyetje banale nëse ta çan nëse Katrina bën oktën e plot para teje. Ça po do dukna ti xhelos, me bovi? Ku ndje xhelos ishte pyetja, se tha më u puth, tha jo. Zbojm xhelos, po më u puth mi tjetër jo. Po më bën ai gjë tjetër jo atëherë ku është ndjenja e vërtetë. Okej, pyetja çfarë të intereson ti? Po këta dhe i ofendon me pyetjet e tua, se ato pyetjet e tua. Më intereson ta di. Po jam ofenduese ato pyetje. Po pse mi Zhak se ke ofenduese? Më i bë, mos më i bësh gabim, më i bësh ofenduese. Kjo vajz nuk është një budallaç që e përdorin të tjerët. Kjo është pjesa ofenduese. Është ofenduese me thon se a bësh xheloze pse puthet Katrina mi çon tjetër? Po pse më çaj që ka Katrina një vajzë rrugë e përdal që e përdor ka Albi? Ishte pyetja pra. Ishte pyetja. Po jo, më çfarë pyetje ke? Jon, ka dhe pyetje të gabuara. Jon, ka dhe pyetje të gabuara. Çfarë të vesh pak? Çfarë ti me gratë botën dhe me burrat e botës? Për një moment,
Ama jo, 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 këto nuk janë provokime. Po pra po e pranon, ka dhe pyetje të gabuara tani, ka dhe pyetje të gabuara Xhon. Po, kjo ishte një djalë, një djalë që ke shok apo edhe jo shok, një njerëz që një pak. Jam mbyll vetë. Nuk e pyet nëse vajza me të cilën po del, që kishte di fare çfarë ka. A do mërzitej nëse do ta shifte në një akt të plot me një mashkull tjetër, se mund të merrë edhe një reagim agresiv. Pra dhe them, ka dhe pyetje që ndoshta ja ke toleruar vetes nga konfidenca, po që mund të quhen edhe gabim. Po, po. Në mbijetja Katrina dhe Albi nuk janë të lidhur. Nuk e di sa herë duhet ta thon. Nuk e di sa herë duhet me opus. Shumë seksuale, kaloj mirë me njëri tjetrin dhe nuk kam se t'japin shpjegime ty. Po unë se kuptoj se ti nuk je në tavë fare o Xhoni. Ti nuk je në tavën e Katrinës fare. Ti pse shqetësohesh për këtë? Sot ta kuptoja nëse do ishte një djalë tjetër për cilin Katrina ka shfaqur po ashtu pëlqim. Sa ka dhënë me konvenën? A ka dhënë me konvenën e Albit për çata? Çata i bën edhe këtu. Ti po flet për peshkun tavolin, peshku është në det. Kështu është muhabeti me ty. Nuk ngelas gjë marak me ty me ato që kam. Tanë okay. Tanë mos u përzi. S'po përzihem në rap pyetja, unë duhet përzihem. Jo, nuk ka rap pyetja. Ti s'ki atë që a përzihesh, a që a bëjën me Albin, a që a bëjën me Filonin. Jo, ma ti se që bërë me kështë po, të kesh prasyrë se mu nuk më përdor, do t'i përlojnë atë tuja. Nëse një është ti përdoru, më është... Jo, jo, është them që s'me përdor, do. Se ku për nuk jam të përdor. Nuk shikojmë sigur Katrina Orbi që të përdor ty, fare. Kom thos, kam interes do kryesh çfarë loje po të dogo ti kjo. Okej, okay, dakor, po e shef se s'ke interes sepse ke un nuk shef asgjë më tamam, prandaj. Se dua të pyes pak Gertën. Gerta, si e sheh këtë diskutim të Xhonit me Katrinën, duke marrë parasysh që Xhoni ka shfaqur interese edhe tek ty, ti ke edhe një shoqëri me Katrinën, jeni të afërta të dyja? Sërse kam dhe një opinion, ta kanë ato gjërat e tyre inatet e të shkuarës, se që mund së më intereson me hi në mesin e tyre heq të zgjilin bashk. A do dilje me Xhonin? Po, mund së më pengon kjo pjesë, kam thonë, që a ka Katrina me njoft me ishkujt, ajo vazhdojnë rrugtimin e vetë unë temin. Po edhe pas këti ofendimi që Xhoni i bëri Katrinës? Po ku është ofendimi mi mek, mos të egzagjerojmë gjërat. Po flasë e Gertën. Po pra, po ti caktoj mirë gjërat. Po, është ofendim. Gerta, edhe pas kësaj mënyre që Xhoni ju drejtohet Katrinës, që Katrina konsiderohet si një objekt pa një mendim të saj dhe vendimet merren në emër të Katrinës pa u interesuar as pak se çfarë Katrina mendon vërtet, se çfarë Katrina do të bëj. Do marrësh një përgjigje të shkurtër. Është pyetje shumë e komplikuar. Do sërish të dalësh me Xhonin. Do ta shon vazhdim. Okej. Okay. Se për momentin s'po di. Okej. Është diçka shumë e komplikuar mes tyre edhe. Katrina, atëherë ti si shoqe e Gertës? Si vajza vajzës dhe mikeshës tënde po ashtu. Çfarë do ti çfarë këshille do të jepje nëse është përpara një zgjedhje të dal apo jo me një djalë si Xhoni? Për mendimin tim unë nuk jam këtu më dhon këshilla. Nëse ka pëlqim për Xhonin, e ka lirim me dal me ta. Po kjo sëmë vepran për shamu se pas pëlqimeve të mija, që ata nuk du me dhonë kërfar përgjigjate.